kësaj pipelqen. Të bën në dilem, në qoftë se duhesh me nda se jo video të tilla në të ardhmen e ki kështu një dilem prindrore brenda vetës. A diçysh edhe kjo video për shembull, unë gjithmonë e ves unë, babja, ta bëjmë një video, ose ata kryejmë një këngë edhe nëse kjo thot po, ose po kam qef me bën një këngë ose po du me kënu, unë i thon po. Megjithatë se unë nuk e di për shembull të ardhmen se kjo është e vogël, alo, edhe se di a don më marr të ardhmen me muzikë, çka don. Unë sa vjet i kem mbush? 6. 6 vjet. Çka keni këndu këtu? Është në shtëpi apo në studio jeni besni? Jo, këtu është në studio. Në studio, thash mos e ke pjesë të shtëpisë, meqenëse jo, merresh profesionalisht, mos e ke të inkuadruar në shtëpi. Çka ke këndu këtu me babin? Die with a smile. Die with a smile. Die with a smile. O saj, mirë, të pëlqen muzika? Të pëlqen me këndu? E a të pëlqen këngët e babit? Shumë. A e ndëgjon shpesh babin duke këndu? A mundohesh me jepe duke muzikor besnik? Po, une po mendoj kjo kur ka interesim, une që me thonë, adin, jeri më basa ashtu, po nuk du me ndoshta mja imponu, as njëherë jo, dere sa ta mbrin atë moshën, dere sa une është që kjo mbrin me do mu marrë me muzik, atëherë une që ndrojmë basaj, me kejt ato forcat e mje që ka. Për ndryshe, moshën që e ka atash, une veç Vëshe e për cili, që ka që mëjmë me bo ma shumë, a bëdin se së mëjmë me shti me zërë, se nëse në tardhmen unë e shti me zërë dhe kjo ka qef diqka tjetër, i bjen pak diqyr që pja hupi rrugën, a bëdin e... Po duket që po i pëlqen, kështu e ka autentike e frejbrenë. Po kjo halon nuk është, ndështëta nuk e din. Është me vogë, nuk e din se qka do, për momentin edhe këndimi është diqka që i pëlqen krejt fëmive. I pëlqen, i digon, krejt kungë, i din, adin knoqet, kështu, knojmë bashke, adin, po nuk e Halo se din kjo nuk e shet që të ardhme ndështë... Qka mundet me ndodhë? Të pëlqen me ndëgju këngë shqip apo ma shumë gjuhën anglize? Se gati krejt fëmit po i shohim sa shumë po ndëgjojnë në gjuhën anglize? Ma shumë pëlqen shqip. Ma shumë shqip. A na tregon një këngë që të pëlqen shumë ti? E Kuina. Ose Bobit, ose një këngë që të pëlqen shumë që të pëlqen edhe me ndëgju. Cila të pëlqen e Bobit? Aman, aman. A kongën e fundit. Kongën e fundit. Ti pëlqen, me njerë u paska lidh me kongën e re. Keni kënu diçka ma shumë se sa kjo që në kësi e në video këtë ditë që shka qenë. Ta dim pak historin e këti momenti se tash e pam krejt dhe krejt për shpërndojnë, për shuojnë dhe për rritë dëgjojnë. Kjo është në shumë thonë vishë një video që është në TikTokin tam që e këmë gjithë ma shumë e qëtë shoqe e më Lolita, qëtë ma shumë TikTokin e vetë aty, për shumë do është ta mundin i mi gjithë do video ko kena kënu në studio, kështu vishë me gitarë ose adin. Po me ndoj shqiet që ka, adin, e ka një talent, mundet, adin, të ardhme do është ta mundet me pas shumë sukses, adin. Po, së pëdi, adin, ka njerë është një fjallë populore, qaj yli mbalë që i thonjë ka njerë, adin, dikur që i thonjë jo e ka ose se ka, adin, së pëdi, kjo ndashta mundet me pas që ato, që në tardhme në mundet, e ko gja... Nuk e dija e ka yli mbalë, po e ka yli fityron e vete, një yli i vërtet, si do mos ka sytë ashtë bukur, shkëllqin, sytë e saj, ata dëgjojmë edhe pse nuk po dyshoj që shumica audiencës veç e ka dëgju edhe e ka po, si do mos ata që janë të pranishëm në TikTok, besa e kam po e stërpoz disa herë, po prapë se prapë mund të kime audienca që nuk e kam po, pe dëgjojmë, pe shohim këtë moment për cilin jemi duke full edhe por i kthehemi në disiden. Oh yeah, I just woke up from a dream.